Shumë merak e pasën i zotin Bardhi. Sepse Anduela e ta them si kolege, si reagimi, ne reagimi, sigurisht reagimi është kuptueshëm për ne. Jo, jo, nuk kam gjë fare personale. Ajo që më shqetëson është vota. Ina Zhupa ka marrë 126 vota. Mund të kishe marrë një vot, po. Edhe te vota popullore. Dhe ai, jo, jo, dhe ai mund të kishe fituar, ai mund të kishe marrë më shumë se Ina. Po të votoje. Se kjo e shkatron garën. O Anduela, e shkatron partinë. Kjo më shqetëson mua. A ndihet mirë Gazmet Bardhi? Zoti Qafoku e para, Gazi Zoti Bardhi, është një njerëz që patjetër nëse do kishte futur në votë, nuk do të kishte asnjë frikë nga vota dhe do të ishte. Jo, këtë e them unë. Së dyti ka bërë betejë parlamentare dhe betejë opozitare dhe vërtet krijon një kohezion brenda grupit parlamentar. Ajo që ndodhi ishte një çështje statutore e Partisë Demokratike dhe për cilën nuk besoj se u zhbër për emra nominal. Ina po e mbron. Unë besoj që zoti Bardhi është një jurist shumë i mirë, por nuk e ka provuar veten me votë siç thotë zoti Qafoku, e ka provuar me votë popullore në Elbasan dhe u pa se çfarë rezultati mori, apo jo. Kaq. Zoti Bardhi sot është sekretari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Është një nga njerëzit që sigurisht e kam konsiderat, por që është duke bërë betejë ta rezultatit për Gazmet Bardhi si jemi si bjerë se të ajo ska lidhje. Nuk besoj që ka njerëz sot që thonë se Zoti Bardhi nuk meriton pozicionin që ka apo nuk meriton. Po Ina, nuk është puna e them unë e meriton se meriton. Të votohej, ai mund merrte. Po do votohet herën tjetër mora. Kur po patjetër se ishte statuti, statuti është i vendimarrje e kryesisë dhe ju e dini shumë mirë që gjithmonë kryetari i grupit ka qenë dhe nuk kryetari i partisë. Ina. Edhe herë të tjera, kështu që mbrojtja më e dobët që mund të kesh bërë në gjithë karrierën tënde politike. Po zoti Bardhi për mbrojtjen time se mbrojt vetë çështë. Po zoti Bardhi sinqerisht për te pikpamjes personale të bashkëpunimit në grup, zoti Bardhi jep një kontribut të vyer betejës opozitare dhe këtë nuk mund ta mbrojë njerëj. Ja do ta shohim të fjer tashmë. Do ta shohim me Belinda Ballukun. Po prandaj po them. Ina, do të thënë, kur thamë që parat ka marrë madhi, nuk ishte pyetje këshu romantike, por keni qënë zëdhën se e Zotit Basha. Si e shikon dhe një Zotit Basha? Një nga njëzit më të afër, Zotit Basha. Shikon. Po, Ina ka pasur pritë vërtet, ka pasur marrëdhënie me të vërtet korrekte. Nuk është se, kur themi më të afër, një nga më të afër, sepse është një sushtë përsa ko të zëdhën se. Një baras largim që me të vërtet që vetëm Ina Zhupa e kishte. Nuk e bënda askush tjetër. E ka vlerësuar, e ka mbajtur kratë. Po jo, baras largim, është tjetër gjë dhe i afërt kështu është tjetër gjë. Por nuk e kam dëgjuar asgjë. Si shikon tani që është kështu game over në politikë? Shiko, unë zotin Basha, para që kosa kam punuar me te, kam vlerësuar, dhe zoti Basha ishte një njeri që i respektonte në fakt njerëzit me cilën bashkëpunonte. Ngjarjet e Partisë Demokratike treguan që bëri vendimet e gabuara në dobit Partisë Demokratike, por edhe në dobin e vetë personale. Ka qeshur. Dhe për këto vendime ndjatja politike është shumë e rëndësishme. Në momente thelbësore aty, në momente decisive. Dhe për vendime të gabuara ai sot po merr edhe kostot personale. Unë hyjta ata njerëz, ndryshe ndoshta edhe nga të tjerë brenda partisë që mendoj që edhe zoti Basha dhe kushdo tjetër duhet ta ketë po, duhet ta ketë derën të hapur brenda. Jo, derën Partisë Demokratike. Kjo është kundër ligjës së kryetarit, sepse ai ka thënë që përveç Basha Ali Beaj nuk i dua. Përveç gjithë tjerë zonja Andreu, ja u thash edhe një herë, jemi Partia Demokratike e Shqipërisë. Pra keni liri mendimi dhe keni liri mendimi. Ke komunikim me zotin Basha? Dhe unë mendoj jo. Fare? Zero, po çatet ta ke. Nuk foli për zotin Berisha kështu, jo. Po çatet ta ke. Si e thekta me vërtet, do të reagim ju që jo, po bashkë. Po, ishte kompletë kundër atë që the. Po mirë, ne ditëlindja, në një gjuar viteria. Jo, po nuk kam asnjë lloj kompetencë. Skam e pas se ka pasur mërdhë. Po prapo, se nuk e ka foto tjetër. Foto tjetër. Por sinqerisht uroj që dhe zoti Ali Beja, dhe zoti Basha dhe kushdo tjetër të bashkohen në Partinë Demokratike. Kemi edhe një full screen, përsëri ju lutem. Ja, pas ka dhe grap, për duje. Po, ka grap. Por edhe i grua që kishit, edhe me ato defekte që kur ka qenë aty, ja kam thënë 1, 2, 3, 10, 5, 10, jo, 10 se t'je di. Por, si ka mundësi këtë zonjë me atë eksperiencë, me atë background familjar, si ka mundësi nuk e keni afruar mua? Do ta ofroj si kandidate për kryeministre, zonjën Topalli Berisha. Zonjën Topalli Berisha, zonjën Topalli Berisha. Jo, një sekundë se po i bilajm kjo. Prit. Zonjën Topalli. Pak nga informacionet e mia, më thotë që zonjën Topalli mund tjetë një nga gratë që mund tjetë
kandidate për kryeministër përballë Ramës në zgjedhjet e ardhshme. Tani ja sqaroj një gjë, Berisha ka në mendje. Ky është lajmi që zoti Berisha e ka thënë të qartë dhe të prerë edhe para 3-4 ditësh që për mbasi fitimin në qoftë se ne fitojmë zgjedhjet. Gjithë secili do t'i lutur të marrë pjesë në primare për për kryeministër. Kështu që nuk besoj se është paraqitur. Ju për zonjën Topalli. Unë për zonjën Topalli kam. Jo, për kandidatën për kryeministër. Ka unë kam Sali Berishën sot për sot. Pastaj kur bëhet gara do femrat, femrat do të çafu ti më ku duan femrat, femrat. Lufta e brand. Çafu ti më gru me gru. Çafu ti më. Zoti çafu. Po sa e bukur do ishte po, unë do doja që zonja Topalli ishte kandidatë për kryeministër. Jo, nëse më bëhet një foto, do m'lin ta komentoj ose komentojeni ju dhe unë do ja. Jo, ju thjesht për informacion. Vazhdo momentin. Më lejoni të thotë kryetaria e komisionit aty që se merr vesh parë dytin, ë? Jo, e merr vesh, ne jemi komision. Po po, informimi, informimi. Që sa e drejtoj vend ka tjetër standart. Jo, në fakt e kështë që për parë. Që më parë së bërë përgjistë. Dani, unë duha të komentoj zonjën Topalli, sepse e vlerësoj, sepse ne duke parë dhe shëmbuj që si drejtojt parlamenti tani, mund të kthehemi dhe periudhës së zonjës Topalli. Zonjën Topalli është njëri me kontribute. Dhe kjo ka qenë dhe një nga gjërat që unë kam si në më vëndi edhe me kolegët, që Partia Demokratikë ka pas drejtues politik edhe 97-ën gra, që që ishte zonja... Exakt! Ja ngritë topin tani janë duelës më... Jo pra, unë... Zhyte janë duelës! Po që ti thush? Jo pra, unë janë... Në luftë! Po pra, në luftë e ka pas gra. Dhe që luftë, jo, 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 e di që ka vënë automatikun në kokë, në automatikun në kokë asaj. Po ndaj po them, ndaj duhet të ketë... E kështë djali një vjetë që lanë Shkodër dhe vajtit në Vlorë? Jo, se si nuk po e bëjmë shumë e loxë e zonjës Topalli. Po jo, s'ka nevojë, zonjë Topalli, bëjmë e loxë e nga parruta në... Sepse unë e cilë si shëmbu, për të thënë që po, ka Partia Demokratike gra të cilat mund të bënin këtë. Por ka dhe burra në tjerë që mund të bëni këta. Por zjedhja politike për qënë këto 12 burra, është një zjedhje që nuk ja mohon kontributin tjerëve. Asë të tyre burrave tjerë që mund të kishin qënë drejtues politik, asë të tyre grave tjerë, që drejtues politik kishin qënë, jo më joj, grejtues e politike. Shumë drejtues politik, kemi një betej, pas edhe një botë. Kemi gjithë rëndësi. Zonën Topalli, sigurisht, për te u e vlerësoj, si një nga gratë që i ka bërë nder dhe i bën nder Partisë Demokratike. Edhe kur bëri partinë e saj kontributin e vet. Thash edhe më përpara, historia e Partisë Demokratike nuk ka qenë gjithmonë e bashkuar dhe asonda shëmbullin e vitit 2021, por atëherë ndryshe nga tani zona Topalli nuk gjente dot një hapësirë fraksioni apo një hapësirë tjetër brenda partisë dhe mendonte që duhet përfaqësonte një elektorat caktuar. Në kohën që e ka bërë patjetër që është gjykuar që po dëmtonte Partinë Demokratike. Mirë, okay, nga informacionet e mia e kisha besoj që zonja Po nuk mund të krahasohet me si. Ju shumë ju falenderoj shumë Anduela. Unë nuk e di këtë që thot Anduena sepse unë nuk e di. Ju merrni me këto gjëra ju, merrni me gjëra të tjera. Unë di që ndrimi i gazetarëve jemi. Po, patjetër mund të jetë, nuk e di, unë di që ndrimin e kryetarit Partisë Demokratike të kryesisë të Këshillit Kombëtar që ne kemi në fushat kemi zotin Berisha dhe mbas fitimit të zgjedhjeve do bën primare për kandidatë. Do të thotë teknike kjo, por në zgjedhjet e Himarës problemi, nuk ishte problem, po fakti që Partia Demokratike dërgoi në këtë çështë zbërtitimin e gjykatës mes 22 anëtarë të komisionit të rithemelimit ishte besoj sepse ajo ishte thjesht çështje kohe. Çështja është që në zgjedhjet e ardhshme do ketë nuk ka lidhje sepse aty ishte regjistruar vetëm një statut i rithemelimit. Më pas është zgjedhja e zotit Berisha dhe të gjitha këto janë depozituar tashmë në gjykatë, ato ishin shumë gërsh për këtë. Nuk ka gërsh sepse ka statute tjera që jo statute, po ndryshimet neneve dhe zgjedhje e zotit Berisha ishte të regjistruar në gjykatë si zotit Berisha, kryetari i Partisë Demokratike e Shqipërisë me kryetar zotin Sali Berisha. Edhe në rastin e komisionit të rithemelimit, prapa ai ishte i autorizuar, po them, ose i zgjedhur nga komisioni i rithemelimit. Përsëri mbetur te çështja e grave, se më ngacmoi shumë ndula me këtë. Kam bërë një shkrim te paprotokoll.com, e kam bërë vetëm më preku ajo qasje. Ja, dakord, mund të kishte, po thash, mund të kishte edhe burra. Tani e vlesoni faktin që zoti Rama në këto 11 vjet qeverisje ka thyrë rekordet dhe madje edhe rekordet e veta me prezencën e grave në qeveri? Te zoti Rama nuk e vlerësoj, pa, pa. Për arsye sepse shumicën e këtyre pozicioneve i ka mbajtur si fasad, si papet, kur vendimaj... Së fasad Belinda Balluku tani, asë Elisa Spiropali, që kanë cilë rezultat zgjedhore Partisë Socialiste në zgjedhje. Ata mbarojnë. Dakor, po nuk sepse, mund... Sepse po flasim për numrat,
Dhe shumica e numrave dhe gra që kanë sjellë rezultat zjarror. Qeverime më shumë gra se sa burra. Pra ne kemi pas ministre apo deputet që kemi haru emre. Ne kemi pas, se u duat flas me emra grash, se nuk më takon. Jo, Elba Margariti ishte ministre 5 vjet sa qëndroi, por nuk krijoi një profil politik. Po pikërisht kemi pas Besa Shaheni që hynte dilte, pra këto janë statistika. Kurse Partia Demokratike ka pas Melinda Bregun. Kurse u them një gjë, që po ka gra. Të cilat vërtet janë politike edhe në Partinë Socialiste. Ka në një që vërsojnë, sa do më kene thoshin që në Partinë Socialiste, që më këtë zonjë vërsoj. Tani me thënë drejten, unë i shikoj... Jo, po ta thota, jo, jo, ti, jo. Unë i shikoj nga pikpamja se si po qeverisin sot, dhe kur shikoj se si po qeverisin, ato mund të jenë shumë krejat mira, po për aqë kosa po qeverisin i kejtë dhe me Edi Ramën dhe japim votën Edi Ramës, nuk kam do të vlerësim. Po si krejat mira mund të jenë gjitha krejat mira. Ka bindje politike, Edi Rama nuk është... është unë rrëjmë politike, majtas djatas. Në këtë kejtë qeverisin, nuk kam do të vlerësim. Në pikpame personale, pas ta mund të jenë gjitha gra shumë të mira, familjarët mira nuk i hyjë kësaj fare. E di me qëfar diskutimi do të mbyll me median, sepse ju jo vetëm jeni kryetare ati komisioni, për jo, flasë raportet me median përgjësi, por edhe jeni një nga ma aktivet në raportet me gazetarët. Gazetarët të duan të vina. Duan të kenë. Po, besoj që po. Duan të kenë emisione, po edhe të duan, të vlerësojnë. Edhe në emisionin tim ka pasardhë. Faleminderit. Jo, eftoj me dëshirë të gjithë inën. Nuk është se ti unë e kemi mike e inën, jo, nuk ka lidhje fare. Si e shikon median? Jo në aspektin e asaj që ti bën ato politikat e tua ti në komision. Si e shikon median sot? Shiko, media sot është, sidomos gazetarët sot, se duhet ndajmë qik pronarët e medias nga gazetarët. Gazetarët sot edhe si pas të gjitha raporteve ndërkombëtare, nuk janë në ditët e veta më të mira. Kanë probleme me sigurinë e tyre, siguria gazetarëve sot është cënuar rëndë, sidomos gazetarëve që kanë punë në teren dhe punë investigative, është cënuar rëndë liria e gazetarit, do njëherë dhe vetë censurohen për hirë edhe të linjës editoriale të pronarit apo të interesave të vetën, do njëherë dhe censurohen në mënyrë të qartë me... Dhe vetë censurim. Me bindjen e tyre. Me bindjen e tyre, se me ndonjë që duhet të adaptohen në një farë mënyre. Ajo që ne fakt duhet në bajnë përgjësi, se politika ka shumë përgjësi, në gjitha kratë, është edhe përshka këtë gjuhës anate muse që përdoret ndaj gazetarve apo ndaj medjave. Mund të kenë gazetarët dhe media edhe gjëra jo të mira, si që thamë shpare, nuk ka organ 100% të mire, nuk ka media në 100% të pagarë, por ama duhet jemi të kujdesshëm në raport me media për atë që personifikon për interesin publik. Unë kam depozituar në kuvend një projekt ligj i cili të barazon të mbrojtjen e gazetarve me mbrojtjen e policëve dhe të mjekve. Për shkak të... Do në atë kse bëm vetë dhe bëni në zhupa. Bravo! Ti meriton një dekorat, ti meriton një vlerësim, për jo. Sepse qëta dhe gazetarve janë kësirë, qëta fitim për urse... Sepse ju e merë një sulmen për shkak të asa që thoni për interesin publik, kur nëzirë një afer dhe sulmohesh, apo kur nëzirë një institucion që nuk e cë, nuk e nëzirë për vetën tënde, e nëzirë për funksionin publik dhe për interesin publik, si që bërë njeku, apo në zhupa. Kjo është njështë për ju e personale, Ina? Po, e kam depozituar në kuvënd, e ka kundështuar mashëranca, unë uroj që mendimën edhe të ndërkomtarve, ta rikëthejmë edhe të kemë mundësi që... Ja, kjo lajmë ka kaluar këshu. Po, po, dhe unë ja uroj dhe të paprovokojim. Të që nga qenë halin e. Po, zonja Zhupa, me dhe në drejtën aferat publikohen në media me lejen e drejtusve dhe drejtusit sigurisht që marrën leje dhe më lartë, drejtusve televizionove. Pak një miku im thoshte që dikur ose flisnim për tutor të femrave, sot mediat e në kësuri në një... Ka një tutor organizojnë ti do e marrësht të, ti do e marrësht të, miki mentor, ti do e marrësht të, ti do e marrësht të. Që janë bërë mediat në Shqipëri për fatin e keqë. Janë të komanduara dhe të komanduara nga lartë. Shiko, unë duat gjithmonë të shikoj medias, po, unë duat të shikoj anën pozitive, dhe gjithë beteja ime bëhet më shumë për ato gazetarët, se sa për pronarët e medias, sepse gazetarët sot punojnë një media, nese punojnë një media tjetër, po janë shumë të pasigurt në Shqipëri, si nga pikpamja ekonomike, si nga pikpamja sigurisë fizike. A ju e Majko të duk një incidencë, se si kësi që shumë? Ka reaguar, në? Më vjen mirë që Majko kërkojnë ndjes, dhe publike, dhe në parlament, kërkojnë fjallë. Që se regjia mund të
se ishte pa parashikuar atë videon e Majkos do ishte. Ajo që mua merdhi edhe më shumë keq ishte fakti që gazetaria ishte shtatzan dhe ishte në kushte pak më të rënduara se gazetarët e tjerë, po vini re zoti Shafoku, sjelljen më arrogante politikanët, po them për Majkon se ai kërkon ndjesë. Jo, jo, ai ishte ndjesë në fund ndaj ndaj asaj. Flasim realisht, fakti që kemi me gazetarët, kemi me Majkon. Fakti që kërkojnë ndjesë e zbut gjithë situatën. Por vjerë re të gjithë politikanët apo dhe drejtuesit institucional, po që gazetarët femra janë më të ashpër, janë më shtyrë sepse e kanë më të lehtë. Dhe unë kam kërkuar dhe një gjë tjetër nga kuvendi. Miratimin e një rezolute dhe kam marrë dhe kolegët demokratët gjitha kemi firmosur për mbrojtjen e grave gazetare në mënyrë të veçantë, sepse janë pak më pastaj 30% sepse ju e thatë me të drejtë, ju e thatë më drejt, janë më të dobta, janë më vulnerabël, edhe për të mbrojtur veten. Janë pra, siç është një deputet e shtatzan, nuk mund të gjejmë një deputet, një gazetar shtatzan, nuk mund të gjejmë një gazetar shtatzan që punon. Kështu që në këtë aspekt grave. Edhe çfarë argumenti fort duhet të përdorosh aty? Po. Që numri i vajzave dhe i grave në media është më i madh se sa i burrave. Po, ose edhe kjo që thonë. Në fakultet ku unë jap mësim, paktën ka 4 5, do të them shumë vjet. Nuk e di. Që në një kurs që kam një grup me 20 student, një apo dy çuna ka 2 djem. Gjithë atyre me këtë mbrojmë edhe më shumë gazetarë. Ke një argument shumë fort për këtë. Këtë nuk e di. Që përqindja, unë them që duhet të jetë 60 me 40 ponjë. Unë them jam i bindur për këtë 60, po mund të jetë edhe më i lartë. Po duhet bër me zyrtare kjo, jo ta japësh shumë më. Se vajza studion. Edhe për ta mbyllur, mendoj që në këtë gjë në medias, pra në mbrojtjen e medias, zakonisht e mbyll drejtuesi i emisionit, jo kryetaria e komisionit. Jo, për të mbyllur fjalën, për të mbyllur fjalën time. Jo, jo. Jo, se the për të mbyllur emisionin. Ti mbyll komisionin atje, atë mbyllën bletën e komisionit, po jo emisionin. Jo, për të mbyllur fjalën time, unë s'dua të mbyllë emisionin, për një 2 orë tjera. Ina, të falenderoj shumë. Ishte një bisedë që duke sikur kishte shërbet aty, po në fakt gjatë rrugës nuk ishte shërbet, po ishte me të vërtetë një debat që unë ndjeva mirë në anën profesionale, por nuk e di se si undjeve ti, sepse ne nuk të falëm për i të vërtetës. Unë falenderoj ty zotë Shafoku, zonë Andreu, për debatin, në qofë se ne zdo të kishim kundërshtime, asu nuk do mund të shpreja ato argumentet që kam për publikun, se po të bijem dhe akord, pasaj nuk ka as emision, kështu që ndo një herë, unë besoj që edhe me zonë Andreu se do mos, ndo një herë pyetjet kanë qenë për interesin publik, dhe jo si bindje personale zonës Andreu. Absolutisht, unë jam gazetare në këtë pozicion, plasë si gazetare, dhe besoj që bëjë analizën e situatës politike, kështu që për te miqësisë ose njohjes personale, ne futemi në pozicionin tonë në transmetime dhe jemi gazetarë. Falenderoj shumë. Faleminderit zoti Shafoku dhe t'uroj vërtet shumë sukses. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni i për sot nga Ulën Shafoku. Natë mirë.